Yeah. Tyler Durden, make him holler murder. Take him to the highest point of the earth, no need to follow further. The shit is universal, no time to do rehearsal. I never take a break, that shit is too commercial. I wasn't raised different, I was made different. Flow don't fuck around like it was raised Christian. Antisocial with these kids, we don't play with them. We just keep a small circle and we stay there. Qipja në studio, mirë më njës. Mirë më njës. Si je? Mirë falinderit. Shku në një fshat shumë bukur. Kemi qenë në një fshat shumë bukur. Është fshati Lubinje, e cili gjendet në anën e Prizrenit, një fshat i banuar prapërsisht. Është mes Prizrenit edhe Prevallës. Është mes Prizrenit edhe Prevallës, është pika kryesore që e lidh kufirin e Shqipërisë me kufirin e Maqedonisë me Kosovë, është pika ku ndohet, është në kufirin e Maqedonisë dhe Kosovë. Është aty ku mendova. Po është afër Prevallës. Lubije për me deportu deri tek Lubinja duhet me shku nga rruga e Reçanit, Reçani ajo rrugë qet edhe deri në Prevallë. Është një vend i cili nga Prizreni në është amunësh me bo dikon 30 minuta. Lubinja ndohet në dy katunte, Lubinja e pështme dhe Lubinja e përme. Një katun një mjaft interesant, i banuar nga bëshnjakët. Qka e karakterizon mas shumë të këtë vend është që atë ende vazhdën tjetë tradita e përgaditjes së nusës, një tradita cila është mjaft e veçantë, po shpresojmë që në ditë të tashme me sjell zonjen e cila e bën përgatitjen e nusës, për shkak që ka qenë e pamundshme me qenë pjesë historie, sepse nuk e ka pas gjithë materialin gati. Po ne me rëndësi është që e kemi vizitu fshatin, i kemi pa bukuritë natyrore të fshatit edhe karakteristikat kryesore që e bëjnë të jetë veçantë ai vend. Po hajde të shkojmë ta shohim. Hajde. Tradita që shfaqej në fytyrën e saj mori hov në mediat ndërkombëtare. Madje ishte edhe National Geographic që e bëri edhe më të njohur këtë traditë. U quajt nusja kosovare, traditë kjo që po përcillet tash e qindra vjet brez pas brezi. Ne po ju rikthejmë historinë duke ju dërguar në fshatin Lubinje, aty edhe nga rrjedh ky zakon. Janë disa kilometra nga rruga kryesore për të mbërritur në zemër të fshatit. I pozicionuar në luginë e i rrëthuar me bjeshkët e sharrit, është ky fshati Lubinje. I ndarë në dy pjesë, i epërm dhe i poshtëm, duke u konsideruar urlise me kufirin Maqedonas. I banuar nga bëshnjakët, ky fshat numëron rreth 6000 banorë. Nekada e bilo jedno selo. Dikur ka qenë një fshat i ndarë në dy mahala të vogla, të risa më vonë është shtuar popullësia. Kështu është rritë dhe janë formuar dy fshatra, Lubinje poshtme dhe epërme. Vetëm pak kilometra mbi fshat gjendet bjeshka Kobilica, një vend turistik i preferuar për dashamirët e natyrës. Ndërtimtaria e zanatet e vjetra janë e ardhmja e banorve. Këtë e thonë edhe më të vjetrit e katundet. Godin e shumërë trenut në sada 86 godine, a radio sam celi zhivur. Kam 86 vjeq, ndërsa 42 vjet kam punuar në ndërtimtari, po thuaj se gjysmë në jetësime, ndërsa tani jam në pension. Pensja vjetërlu në nishtë kini vo. Êshtë fshati i ruajtur mirë, dikur quaj Streteshka Zhupa, ka qenë fshati numër 1 në këtanë, edhe pse tash nuk e di se ku e kësha vendosë.
ne znam gde bi ga postavio, da li na začelje ili broj 1, bilo jedno od... Pse them numër 1, sepse ka qenë vend përparimtar, ka pasur njerëz të mirë e të drejtë, që janë marrë me ndërtim, thjesht ka qenë një prej katundeve më të mira. Građevinske struke po svetë, levo, desno, ali pošteni su bile samo tako. Zanatet si punimi shalës së kalit, veshje tradicionale e deri tek qepja apo vekimi, janë enda aktuale, mirë po duke u zbehur dita ditës, janë pak të moshuara që e praktikojnë ende. Zënë ugovën rade domaqitësu, me gjutim ima i shkollovanik zëna. Kryesisht gratë mirën me punë shtëpiake, po ka edhe gratë të shkolluara si mjeke, mirë po nuk janë të punësuara. Gjithashtu punojnë edhe veshje tradicionale. Doma që radinost, narod në noshnju, garderobu, garderobu, narod në noshnju. Për të qëndisur një kostum nusesh, atëherë të kushton afërsisht rreth 2000 euro. Ne vesta, onda treba se odvoj oko 1500 do 2000 eura komplet da je da një napravi to. E kur jemi tek traditat, Cecilia Grua ka veshjen e dimive, një veshje që përdorej vetëm në organizime dasmash. Mirë po këto që bartin zonja tek ti fshat janë shumë gjyrshe e të përdetshme. Për kunder traditave, ky fshat dita ditës është duke u modernizuar. Është gjenerata e re ajo që përvazhdon shkollimin në qytetet e Kosovës. Po i pomë dhe të pomë prej një mini filmi që ka qenë pjesë e filmit One Day on Earth, ose një dit në botë, është gjiru me 10-10-10-10, ashtu ka qenë plani, e muzika ishte e gjafës gitaristit aty. Ka të reguaj një si të e mundu. Po, ajo gruja që ishte aty e lyme në film, ka qenë është, Nita Deda, që është tash edhe drejtore e Dokufestit, edhe e ka realizu filmin.